Nderuar miq të Vizion Plus, mi mbrëma, mirëseerdhët në emisionin 30 minuta, ku si çdo të hënë i kushtohet tërësisht sporti. Do të flasim për javën e 5 të Superligës, ku pas rezultateve të arritura, tashmë kemi 4 skuadra me pikë të barabarta në kreun e renditjes. Por do të flasim edhe për ekskluzivitetin e platformës Tring, pikërisht për kampionatin francez, krizën e Paris Saint-Germain, do të flasim për Portugalin, por edhe për kampionatin italian dhe spanjoll. Për diskutuar për gjitha këto çështje kemi ftuar sot gazetarin e platformës Tring, Ervin Nikolla, mirë se erdhe në studio. Mirëmbrëma, mirë se ngjej. Atëherë le të ndjekim fillimisht kronikën që bën fjalë për javën e 5 të Superligës, pikërisht humbjen e Tiranës dhe Kuksit. Java e 5 të Superligës Shqiptare të futbollit ka sjellë në krye të renditjes plot 4 skuadra, me plot 10 pikë që janë Flamurtari, Partizani, Skënderbeu dhe Tirana. Pa dyshim, surpriza më e madhe kësa jave ishte humbja e Bardhe Bluve në Laç, pas disa rezultateve pozitive me 3 fitore dhe 1 barazim. Kurbinasit kanë siguruar fitoren e parë sezonale, ndërsa I kanë dhënë një leksion vërtet skuadrës nga kryeqyteti. Dy golet të Çetković dhe Nimanit kanë zbritur në tokë skuadrën e Guga Shmaganit, ndërsa kanë qënë që është ambitor të një takimi të dominuar totalisht nga vendasit. Kuksi I pretendimeve të mëdhami një objektiv të vetëm ka pësuar humbjen e 2-3. Pas rezultatit 0-1 nda I partizanit, verlindorët janë mundur edhe nga kampionet në fuqit Skënderbeut 2-0. Një fitore që ka sjellë qetësi në kampin korçar, shumë e rëndësishme për vazhdimsim pas triumfit ndaj rivalit direkt, por dhe se e më në fund sulmi është bllokuar. Nuk ka mbetur prapa Flamurtari që ka thyer 2-0 Elbasanin në fushën Asnjëse të Peqinit, por dhe Partizani me të njëjtat shifra ndaj Teutës duke kompletuar tablon e ekipeve pretendente. Ndërkohë edhe Vllaznia është larguar sadopak zonës së ftohtë, duke fituar në Loro Borishit 2-0 ndaj Apolonisë. Në fakt, Nikolla, lajmi kryesor I kësaj jave ishte humbja e Tiranës në Laç, pikërisht ndaj përballë një skuadre që arriti fitoren e parë sezonale. Skuadra nga kryeqyteti vinte mjaft mirë në javën e 5, vinte me 3 fitore dhe një barazim. Çfarë ndodhi? Ndodhi. Humbjet edhe vinë në këtë fazë të kampionatit dhe të humbësh në një transfer si ajo e Laçit është një transfer shumë e vështirë, duhet të transfer të vështirë, dihet që Laçi luan mjaft fort në fushën e vet. Laçi ishte shumë I karikuar për të arritur një 3 pikë, pasi, siç e tham, ishte fitoria e parë në këtë sezon. Tirana pastaj, ndoshta edhe nga ngjarjet më të fundit, ndoshta ndjeu pak atë presionin psikologjik, edhe pse mund të themi që keni fjalën për ngjarjet në Shkodër. Ngjarjet në Shkodër dhe dënimi i fushës së Tiranës pavarësisht se fitoi me Elbasanin, në një moment le të themi pesha dhe presioni fillon dhe ndihet. Pastaj, siç e thash më parë, të humbësh përballë Laçit është deri diku e pranueshme, është nga transfertat më të vështira të kampionatit shqiptar momentalisht. Tirana psoi një humbje të parë, por duket se ka probleme Tirana, të paktën në dy ndeshjet e fundit fitoi me vështirësi në minutat e fundit me Elbasanin, ndërsa mundet në Laç. Në Laç historia mund të kishte shkuar. Po vinte edhe me mungesa. Mungesat padyshim që u ndjen, por në Laç historia u vendos në minutat e fundit, le të themi. Nuk është se ndeshja do të shkonte patjetër në atë mënyrë. Nëse Tirana do të kishte mundur të realizonte një gol në pjesën e parë, nëse do të shnonte Tirana e para, historia mund të ishte krejtë ndryshme. Ndërkohë Partizani ka arritur fitoren e tretë radhazi, pasi mundi kampionët dhe nën kampionët mund të paktën siç u pa dhe nga ndeshja dominoi kundër Teutës, fitoi me rezultatin e pastër 2-0. Është një tjetër skuadër që është në vallën për titullin kampion këtë sezon. Është plotësisht në vallë për titullin kampion Partizanit. Tre fitore radhazi tregojnë ngritje, vinte, do mos harrojmë, vinte nga një barazim dhe një humbje. Lë pas këtë barazim dhe këtë humbje, vinë tre fitore radhazi dhe loja fillon dhe përmirësohet. Pastaj tek Partizani mund të krenohen dhe mund të ndjehen më të qetë psikologjikisht, teksa kanë gjetur një goleador siç është Raçiç. Ai ka arritur sulmuesi serb. Shumë vetë kanë qenë skeptik për të lojtar. Mund të kenë qenë shumë vetë skeptik, por ky ka shnuar tre gola, ka shnuar gola shumë të rëndësishëm për Partizanin dhe në ndeshjen e fundit realizoi golin e parë, golin që I dha avantazhin në skuadrës për të fituar pastaj edhe për të qenë më të qetë psikologjikisht. Partizani në valle për titull, absolutisht që po. Partizani është në valle për titull, në disa nga skuadrat e këtij edicioni është investuar shumë dhe Partizani është një ndër to dhe është kandidate për titullin kampion. Do të flasim edhe për Skënderbeun kundër Kuksit, ka fituar, kampionët kanë mundur nën kampionët, çfarë po ndodh me Kuksin? Është humbja e 2-3 pasi ka bërë disa zvendësime trajnerësh dhe pasi ka marrë shumë lojtar mjaft mirë, të paktën për Superligën. Ku po çalon
skuadra veri lindore? Do doja të thosha vetëm që ose do doja ta përmblidhja apo rikthehet Skënderbeu fuqishëm. Në faktin që është starti I sezonit. Ndoshta Kuksi e merr veten me kalimin e javëve, me rikthimin e Peiçit. Mungesa e tij është ndjer, pavarësisht se skuadra krijoi mundësi dhe në ndeshjen e fundit, ato nuk u konkretizuan. Nuk e dim si do të shkonin gjërat nëse topi do të shkonte te Peiç, nëse ai do të ishte në fushën e lojës. Por ja që mungesa e tij duket vendimtare, pavarësisht lojës së bukur në ngritje të skuadrës së Kuksit, I cili kur ka fituar ndoshta nuk ka dhuruar spektakël, por në humbjet e tij, si që si ndaj Partizanit, si ndaj Skënderbeut ka bërë një lojë mjaft të mirë. Të mos harojmë në asnjë moment që luanin kampionët kundër nën kampionëve, ishte një ndeshje e madhe dhe u vendos nga dy supergola, sidomos ai I shifrave 2-0. Pa shumë zhurmë, pa shumë buj, flamurtari e gjen veten në vend parë, pavarësisht se me pikë barabarta me tre skuadra të tjera, ka arritur të realizojë deri tani tre fitore dhe një barazim, por edhe një humbje. Është një ecje... Ndoshta nuk e kanë mendjen më shumë të flamurtarit se sa të skuadrat e tjera, të kampionët, të nënkampionët, të Partizani që bëri një merkato të fuqishme në merkaton e verës. Po të shohësh ecurinë e flamurtarit, ndoshta është disi më e pranueshme në anën logjike, fitore, humbje, fitore, barazim, fitore. Pastaj nëse e krahasojmë me Partizanin, normalisht që Partizani duket më mirë, parabola e tij është super në ngjitje, por ky flamurtar arrin të shënojë më shumë gola, ndaj është në vendin e parë të renditjes, është në luftë për titullin kampion, prej vitesh nuk ndodhej në vendin e parë të klasifikimit në këtë fazë të kampionatit, ndaj gjithçka duket shumë e bukur për sa I përket katërshës së kreut. Për sa kohë flamurtari Partizani dhe Tirana sfidojnë Skënderbeun, gjithçka do të jetë e bukur. Mos harojmë dhe Kuksin që pavarësisht këtyre humbjeve ka një skuadër mjaft mirë. Tani presim që Kuksi të përgjigjet. Ti më pyete çfarë po ndodh me Kuksin. Përgjigjen do ta marrim në javët në vazhdim çfarë po ndodh me Kuksin. Në momentin që Page do të rikthehet, në momentin që skuadra do të vazhdojë të luajë mirë dhe nuk do të fitojë, atëherë do të themi çfarë problemi ka kjo skuadër. Megjithëse janë 5 javë Nikolla, si ju duket kampionati I këtij sezoni? Duket se ka mjaft rivalitet, ndryshe nga vitet e tjera ku ishte një skuadër, dy skuadra. Rivaliteti është përpara. Rivaliteti është në luftën për titullin. Po të fusim dhe Kuksin, janë 5 skuadra që janë në vallën për ose më sakt I kanë shfaqur pretendimet për titullin kampion. Do të ishte I bukur nëse nuk shkëputeshin, nëse nuk bëheshin 5 kundër 5. Por fatkeqësisht kemi një Elbasan që pas 5 nuk ka arritur akoma të marrë është në kuotën e 0 pikëve. Ndaj kjo nuk më pëlqen. Fakti që Elbasani është në fund në kuotën e 0 pikëve. Pastaj pse të mos e përfshijm edhe Laçin apo edhe Vllaznin, nëse do të mund të ngrejë nivelin e lojës së saj, po flas për diferencën në pikë, nuk po flas për nivelin e skuadrës. Pra, ky jo, start duket për të tashu mund fusim edhe Apollonin, se Apollonia I ka marrë një pikë Skënderbeut apo ka apo skuadrës Partizani. Mos ekzagjerojmë tani. Logjika është që janë 10 skuadra, një fazë është 9 javë, kjo fazë e parë ka konsumuar më shumë se gjysmën e vet. Pra, 4 skuadra në luftën për titull që po ushtrojnë presion dhe njëra tjetërës në përmjet fitorave javë pas jave, por ky sistem, ky kampionat, nuk të lejon të gabosh shumë, pasi shiko ku janë ndjekësit apo rivalet direkt në luftën për titull, direkt mund të parakalohesh dhe ta shohësh veten pas 2 javësh në diferencë prej 6 pikësh nga rivalet. Megjithatë, sipas mendimit tuaj, është e mirë kjo skem për Superligën Shqiptare, pasi duket sikur ka më shumë rivalitet. Rivaliteti normalisht që është më I madh, për sa kohë janë më pak skuadra dhe janë eliminuar deri diku ato ekipet e dobta që le të them binin nga kategoria pa nisur mirë kampionati. Janë eliminuar numri I madh I tyre, pasi ja ku kemi Elbasanin që e ka nisur kaq keq dhe nuk do doja që në përfundim të fazës së dytë të këtij kampionati të dinim, të kuptonim se cilat ishin skuadrat që do të binin nga kategoria. Pasi në të kundër mund të kishim dhe tolerime më pas. Tolerimet kur del jashtë objektivave. Tani nëse rikthehemi vite prapa, kur kjo skem u aplikua, të mos harojmë që kishim një Dinamo që e mbylli kampionatin që në fazën e tretë dhe fazën e katërt, pastaj luajti vetëm për të respektuar kampionatin dhe vetëm humbi. Ndaj nuk dua të përsëritet ajo. Ndërkohë do të prekim pak edhe ngjarjet e Shkodrës në mesjavë, pritet mbledhja dhe apeli. Ka pasur një presion të jashtëzakonshëm për ulje të dënimit, si do të luhet derbi Partizani Tirana apo nuk janë fajtorë të gjithë. Si mendoni për është folur gjatë mbi mënyrën se si do të eliminohet dhuna dhe këto ngjarje në kampionatin shqiptar të futbollit. Sidom e sigurt është që nuk është kjo mënyra e duhur për të eliminuar dukurit të tilla.
kur je fajtor duhet të pranosh fajin dhe për të faktit se këtë javë do të luhet mund të do të luhet Tirana Partizani, kjo nuk duhet që të jetë burim për të ulur dënimin e Tiranës. Kushdo klub qoftë, pavarësisht gjërave, pavarësisht faktit që ata Tiranës shkuan në Shkodër, klubet u pajtuan. Tek e fundit nuk humbën vetëm Tirana dhe Vllaznia në këtë histori. Humbi gjithë kampionati shqiptar, humbi imazhi, tifozë të friksuar, tifozë që largohen nga stadiumet për shkak të dhunës. Ndaj nuk është se Tirana mund t'i kërkojë falje Shkodrës apo Shkodra t'i kërkojë falje Tiranës. Historia është e gjerë sa ç'është kampionati shqiptar. Mirë, e mbyllëm me Superligën shqiptare, le të ndjekim një spot shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio. Jemi rikthyer përsëri në studio, do të flasim tani për kampionatin francez, kampionët në fuqi të Francës, Paris Saint-Germain në krizë. Atje ku mendohej se do ta kishte mjaft lehtë përballë Lyon, ka barazuar në Stade de Prince me rezultatin e barabartë 1-1. Do të shikojmë kronikën për të rikthyer përsëri në studio. Nikolla, ju jeni brëndësit kampionatit francez si komentatori i platformës Tring, një skuadër e ndërtuar vetëm për të fituar, jo vetëm në Francë, por edhe në Europë. Katër barazime duket si jashtë normales. Çfarë po ndodh me Paris Saint-Germain? Paris Saint-Germain e ka marrë me shumë qetësi. Paris Saint-Germain mendon më shumë për Champions League-n sesa për Francën. Nuk e di për çfarë mendon Paris Saint-Germain, por nuk e kanë sqaruar ende momentin që për të fituar ndonjëherë duhet shënosh më shumë se një gol, sepse kundërshtari mundet dhe të barazojë rezultatin në momentet e fundit. Ju ndodhi në Champions përballë Ajaxit. Ju ndodhi dhe këtë javë, ndërkohë që Paris Saint-Germain, të mos harojmë, edhe në raundin e kaluar barazoi në shifrat 1-1. U bën 3 barazime radhazi në këto shifra. Shënojnë gol, arrin të ndërtojnë lojë, nuk i shfrytëzojnë të gjitha rastet. Nuk është Paris Saint-Germain i etur për të shënuar pafund, është një Paris Saint-Germain që kërkon të qarkullojë topin dhe të fitojë me mediat botërore shkruajnë se ka klane brenda skuadrës. Përfitet deri te koka e trajnerit Laurent Blanc. Nëse duan të largojnë Laurent Blancun, është shumë e thjeshtë se kaq. Nuk ka pse skuadra të zhgënjej 48.000 tifozët që shkojnë dhe mbushin në Park de Prince çdo fundjavë kur Parisi luan në shtëpi apo dhe në transfer. Parisi nuk po bin, ndoshta është faji Blanc. Nëse është faji Blanc, atëherë ai mund të vetë largohet nga kjo skuadër. Paris Saint-Germain edhe vitin e kaluar e nisi ngadal kampionatin. Por nuk kishte ashtu kjo... e nis në 3 vitet e fundit. Okej, 3 vitet e fund po bëhet i katërti. Ndoshta ata besojnë se kështu fitohet titulli kampion, por këtë javë që lam pas me këtë barazim, ndoshta skuadra po mendonte për kalendarin e ngjeshur, sepse nëse për skuadrat e tjera në Francë ishin 7 ditë të super ngarkuara me 3 javë kampionati që zhvilloheshin brenda 7 ditëve, për Paris Saint-Germainin bëheshin 15 ditë duke përfshirë dhe Champions League pa pushim çdo 3 ditë ndeshje. Ndaj skuadra kërkon të kursej energjit për sfidat e radhës, por do të bënte mirë të kursente energjit pasi të shënonte golin e dytë, pasi edhe një skuadër si Lioni, që nuk mund të shihet si ai Lioni i kove më të mira, edhe kjo skuadër arriti të barazojë në fund. Vitin e kaluar ishte rivaliteti mes Paris Saint-Germain dhe skuadrës Monakos, ndërsa tentonin edhe Lille apo Lyon. Provonin tjerët në seksisht. Provonin Lille dhe Lyon. Këtë vit kemi 3 skuadra tjera. Kemi Olympique Marseille të Marcelo Bielsa, një trajner i jashtëzakonshëm, i cili ka ndërtuar një skuadër vetëm me lojtarë të rinj dhe kryeson kampionatin. Kemi Bordon e një emri të njohur në Francë. Ish futbollisti i shquar Vili Sagnol, por dhe Saint-Étienne. Emri më i njohur në Gjermani dhe Europë sesa në Francë, pra çfarë arrit. Por edhe jo të kontarës franceze, por edhe Saint-Étienne. Tani, fillojmë me përjashtimet. Bordoja nuk është skuadër që mund të pretendoj të jetë në dyshen apo në treshen e titullit kampion, sepse pavarësisht rezultateve të deritanishme, Bordoja nuk bind me lojën e saj. Edhe në këtë javë arriti fitoi 2-1 ndaj Evion, por me vuajtje të jashtëzakonshme. Por nuk mund të thoni këtë për Marsejën, bën një futboll fantastik. Marseja është fluturuese. Marseja po fiton me 0. Marseja po shënon më shumë se 3 gola dhe kjo është diçka shumë e madhe. Po bën atë që Parisi ka bër në pjesën më të madhe të sezonit të kaluar. Marseja sulmon, luan bukur dhe lojtarë të rinj dhe talentuar.
super talentuar, por rëndësi kanë rezultatet në këtë start kampionati dhe Marseja I ka gjitha gjasa të zëndsoj Monakon në ato që ishte vjet kampionati francez Monakoja në këtë edicion po vuan të mërësi shumë. Edhe largimi Radamel Falcao ishte diçka e tepruar pasi ishte një lojtar që zgjidhte situatat kur skuadra luante dobët apo krijonte shumë pak mundësi goli. Tani Berbatov nuk mendoj se është më në moshën dhe formën e dikurshme për të bërë diferencë. Ndoshta arriti objektivin Champions dhe tashmë është e kënaqur. Mund të bëjmë një vit pushim, të paktën në Francë. Një vit pushim nga ana financiare ata po e bëjnë, sepse vetëm mblodhën para dhe nuk investuan para në këtë edicion, por ndoshta mbushën atë boshllikun e edicionit të mbarshëm që shpenzuan pafund. Mirë, e mbyllim dhe me kampionatin francez, do të kalojmë tani në Spanjë ku Barcelona mundi Levanten me rezultatin e thellë 5-0 kryeson pra në La Liga dhe për më tepër nuk ka pasur asnjë gol. Lojtar të rinj, trajner I ri, u duk se Barcelona nuk binte të paktën me këtë stof që kishte, por realiteti tregon të kundërtën, 4 fitore rish, për më tepër 11 gole të shënuar, 0 të pësuar me rivalet e përjetshëm e ka diferencën 6 pikë Real Madridit. Dhe të mos harojmë që Leo Messi nuk është në formën e tij më të mirë historike. Barcelona e ka nisur mrekullueshëm këtë kampionat me 4 fitore radhazi. Barcelona është kandidatja kryesore në luftën për titull duke parë renditjen momentale, por nuk duhet të harojmë që Real Madridit me Ancelotin ngadalë mund të ngjitet dhe t'i afrohet më bindshëm kësaj Barcelona. Fitoria më e fundit ishte një mesazh I qartë, një fitore 8-2. Pse duhet të shënoi 8 gola një skuadër për të kërcënuar rivalët, për t'i treguar Barcelonës se Real Madridit është atje dhe është I frikshëm. Një ndeshje e jashtëzakonshme edhe nga Real Madridit, por kjo Barcelonë e pati dhe më thjesht përballë Levantes për shkak të kartonit kuq që mori skuadra kundërshtare. Gjithsesi, një start I jashtëzakonshëm I kampionatit, 12 pikë, 4 fitore, gjithçka premton për një vijimsi të mirë. Të shohim kur do të ndalet, lind pyetja kur do të ndalet kjo Barcelonë në mënyrë që Real Madridit të ketë mundësinë të rekuperojë. Do të ndalet pasi është ndalur edhe në kohrat më të mira Barcelona. Barcelona normalisht që ka treguar në disa sezone që atëre kur kanë menduar që mund të kalojnë çdo rival, atëre dhe kanë humbur në mënyrë të papritur. Të shohim si do të shkojmë tej. Mirë, do të kalojmë tani në kampionatin italian, është luajtur java e tretë ku në ndeshjen e fundit të kësaj jave Inter barazoi në Palermo 1-1. Atëre, Nikolla, si pas mendimit tuaj, a vuan Interi nga ana psikologjike dhe nga ana tekniko-taktike për të qëndruar në krahët e pretendentëve për të fituar titullin të këtij sezoni? Interi me zipo pret të dalë në lojën që Mazzari kërkon që Interi të bëjë. Për Interin ky është problemi, nuk parin ende të arri rrjedhshmërinë e lojës vetë. Kjo u pa qartë dhe në UEFA Europa League përballë Njepros, ku vuajtën të kishin guximin për të sulmuar bindshëm si një skuadër që luan një futbol të hapur. Kam iden se me organikën që ka Mazzari nuk kërkon që Inter të mbrohet. Ai nuk është Mourinho dhe nuk ka ata lojtarë në dispozicion. Inter I thjesht po vuan për të arritur koordinimin e dur. Guarin me Icardin mund të bëjnë shumë mirë përpara, por edhe nëse Osvaldo aktivizohet mund të arrihet diçka më tepër në këtë ndeshje përballë Palermos. Kujtojmë që ishte anuluar një gol i rregullt të Interit, pra historia mund të ishte edhe ndryshme. Duhet presim për të parë Interin e vërtet Mazzarit. Për ta mbyllur me UEFA Europa League, në mesjavë janë luajtur takimet e para të fazës në grupe. Siç dihet, platforma Tring dhe Vizion Plus ka ekskluzivitetin e këtij turneu prestigjioz. Sipas mendimit tuaj, a është ky kompeticioni më I bukur në këto vitet e fundit duke parë edhe emrat e skuadrave? Pritshmëritë janë shumë të larta, përsa kohë kemi 4 skuadra italiane që rivalizojnë. Vetëm Torino nuk arriti ta fitojë ndeshjen e parë. Interi arriti të marrë maksimumin, Napoli me përmbysje fantastike gjithashtu, Fiorentina gjithashtu fitoi. Kemi 3 skuadra franceze që premtojnë spektakël, por kemi 2 skuadra angleze si Tottenham dhe Everton. Mund krenohemi me 69 gola të shënuar në ndeshjet e para të fazës në grupe dhe me 2 fitore të jashtëzakonshme të PAOK-ut dhe Steaua's 6-1 dhe 6-0, nuk ndodhte në 1030 ndeshjet më parshme të UEFA Europa Ligës të kishim këto rezultate. Nikolla, nuk mbetet gjithë tjetër veçse të falenderoj që ishe me mua sot në studio. Gjithashtu. Të nderuar miq, kemi përfunduar këtu. Miru takofshim javën e ardhshme.